Përshëndetje shikues të nderuar. Qeveria e Maqedonisë edhe zyrtarisht ja ka dërguar kuvendit propozim ndryshimet e kushtetutës të para me marveshjen e presmës. Krye parlamentari Talat Gjaferi thot se dorëzimi i propozimit për ndryshimet e kushtetutës janë legjitime, ligjore dhe kushtetuese. Kuvendi për nesër në mesdit ka caktuar seancën e komisionit kushtetues, ndërsa për 15 tetor seancën e kuvendit ku do të diskutohet për ndryshimet kushtetuese. Si pas dispozitave të regulores së kuvendit, e gjithë procedura për ndryshimet kushtetuese duhet të zgjasin rreth 3 muaj dhe tër kjo procedur duhet të kaloj përmes 3 fazave. Kryeministri i Maqedonisë, Zoran Zaja, pret që përmes debatit të kushtetues të krijohet një atmosferë e favorshme e cila në mënyrë të natyrshme do të siguroj një shumisë për 2/3 në kuvend. Ndërkohë, VMRO DPMN thot se populli i Maqedonisë zgjodhi që të mos e ndryshoj emrin dhe identitetin kombëtar. Vendimi Zoran Zajevit që të iniciojnë ndryshimet kushtetuese për fshirjen e Republikës së Maqedonisë është shkelje e vetë popullit, nënçmim dhe vetë mohim, vlerëson VMRO DPMN. Për procedurën e ndryshimeve kushtetuese, çka përmbajnë ato, veprimin e opozitës maqedonase dhe se a janë të pashmangshme organizimi i zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, në panelin e argumentit do të bashkëbisedoj me profesorët universitarë. Mersim Maksuti, Bashkim Selmani dhe analistin Gjelal Neziri. Mësafir të nderuar, mirë se erdhat në panelin e argumentit. Zoti profesor, ashtu si që ka edhe në fillim të emisionit edhe zyrtarisht ndryshimet kushtetuese të iniciuara nga qeveria kanë hyrë në procedurë parlamentare, kuvendi ka caktuar për nesër dhe në mesditë dhe seancën e komisionit kushtetues, ku duhet të miratohen kjo ndryshim, kjo iniciativ, kjo ide. A mund të më thoni se me cilat procedura do të përballet kuvendi prej nesër e mëtej? Qëni tash, kur fillimisht duam të qasemi marveshjes të presës midis shtetit tonë dhe Greqisë, shtetit qinë, dua të analizojmë në fillimisht se kësaj marveshje nuk mund të qasemi vetëm strikt në kuptimin juridik përmbajtësor se çka parashet dhe si do zhvillohet çështja implementimit të saj në praktik, por mbi gjitha lidhur me marveshjen ne duhet kemi dy aspekte atë mjaft fuqishme, do të thonë përveç aspektit juridik që pa tjetër kërkon një procedurë të caktuar të implementimit të saj, afateve të cilat janë shumë të rëndësishme ta si dhe mos jemi kemi në fazën kritike të implementimit të saj, po mbi gjitha kjo ka edhe aspektin politik, që është edhe shumë më problematik se aspekti juridik, që cilën pikrishtën duhet të diskutojmë edhe pak për procedurat në kuptimin e miratimit të ndryshimeve kushtetuese të cilat i parashe dhe ngërthej nga kjo marveshje. Çka do të them? Dhem të them se ne si obligim, do të thonë, aspektin juridik, do të thonë, ne jemi të lidhur me detyrimet juridike të cilat i përmban marveshja, e presos dhe ne deri sot kemi ecën këtë drejtim, që kuptim, atë se fillimisht kuvendi Maqedonisë është dashur që të ratifikuaj marveshën dhe këtë ka bërë me 61 deputet, pastaj marveshja e presur obligim tjetër parësor ka para pa gjithashtu edhe referendumin, baqen e referendumin, ma gje kjo është nuk para që detyrim juridik kuptimin e pa që tërsushëm, por marveshja që parashet se referendumin do në thonë mund të organizohet nga vendi jo, vetëm si pas vullnetit dhe dëshire së palës e dytë, do në thonë Maqedonisë, gjithë që duke marë parasysh tash të gjitha politikën cilë është në gjekë këtu, do me thënë duke marë parasysh pushtetin më hershëm të gryeskit se gjo është thirë në emën të poplit, se poplit do vendosi qytetarët dhe besoj kjo ka dhënë impaktin që vendi shkuj në referendum, që si pas mendimit tim ishte një potesi gabuar, sepse ne në moment e kyqet të këti shteti kur kemi pas që është jetë shumë të ndishme, gjërët madje më të rëndësishme, nuk i kemi vendosën në referendum, mjafton të përmendim marveshën e orit, po si kur të hedhim në referendum marveshën e orit, besoj se edhe më vështirë do të ishte që të kalon të sesa marveshën e presës. Shikoni, prandaj këto dy aspekte janë shumë të lidhura njëra me tjetën dhe gjithmonë duhet të analizuar dhe duhet vështruar nga të dy këndet, dhe më thëmë bashkarisht.
Dhe ashtu si që ndodhe, dhe me thonë Maqedonia shkoj në referendum, dhe po ashtu aspekti juridik i referendumit, edhe pse ky ishte një referendum konsultativ, çka do të thotë referendum konsultativ? Do të thotë se vendimi i marrë i cili është nga qytetarët, në qytetarët për cilën janë deklaruar, do me thonë, nuk është detyrim për organet kompetente që të zbatojnë një vendim të tillë. Dhe në rastin konkret, prandaj vetëm kam bërë një konsult me qytetarët, dhe prandaj në aspektin juridik mund të themi se ka dështuar, por në aspektin juridik mund të themi se nuk ka dështuar, kuptimin se mund ta marrim parasysh, mund jo, por në aspektin politik tashmë referendumi paraqet një barë të rënd për politikën e vendit dhe e ka futë vendin disi një krizë të re, po duket politikë. Dhe kjo është pashmangshëm gjëja më sfida më e madhe e cilën po na doli tash përpara nesh. Dhe pas referendumit, domethënë që nuk e kemi pas obligim që ta organizojmë këtu, ne obligim tjetër më të rëndësishëm dhe kryesor kemi miratimin e amandamenteve kushtetuese tash në cilën kemi ardhur në fazën për të hyrë ndryshimeve të kushtetutës. Dhe kjo është gjëja më esenciale për diken, për shumë vet mund të thonë më e dhimbshme, cilat ne duhet ta gëlltasim, ëndër që duhet të hyjmë ndryshimin të kushtetutës së Maqedonisë. Dhe marrveshja parashet, do të thonë që në amendamente, në nenet të caktuara të kushtetutës të bëhet intervenimi i kushtetutës. Ne do të ndalemi po edhe një nga një në ato ndryshime. Dhe çka desha të thonë, jemi në fazën, do të thonë këtu që edhe nisëm pyetjen, jemi në fazën ku duhet të bëhet miratimi i ndryshimit të kushtetutës. Çuni ne procedurat, edhe pse jemi me kohën shumë të ngushtuar, ne procedurat përsëri mund t'i arrijmë aspektin juridik, por është problemi i gjetjes së vullnetit politik, një majorancë fuqishme politike me 2/3 të votave, cilave duhet ta miratohet. Sepse vetë miratimi i kushtetutës parashet dy faza: fazën e iniciimit dhe fazën e miratimit, sa do të thonë fazën e hyrjes në fuqi të ndryshimeve kushtetuese. Për të dyja fazat, si në fazën e parë, do të thonë kërkohet që të hyjë ndryshimit kushtetutës, kërkohet 2/3 e numrit të përditshëm të deputetëve, dhe kjo është sfida më e madhe e cila pritet të ndodhë. Dhe ne nuk kemi kohë shumë të manovrojmë në parlament, të manovrojmë me subjektet politike, me deputetët e parlamentit, që të sigurojmë këtë majorancë të 2/3. Pastaj shkohet në procedurë, domethënë se cilat ka afate të caktuara, rregullarja e punës së kuvendit parashë afate strikte, derisa maksimum mund, domethënë që të presi parlamenti të marrë vendim tash. Parlamenti sa do të hyjë në 2/3 ndryshim të kushtetutës së jo, pastaj kemi komisionin kushtetues nesër që duhet të fillojë seancën, duhet të analizohet nëpërmjet si trup profesional i cili duhet të shqyrtohet gjitha amandamentet, kuptimin përmbajtësor të dyre, se a ja vlen të miratohen, a ja vlen të hyjnë në parlament, sepse ato duhet të japin mendimet, sugjerimet e tyre, dhe tani të kalojnë seancë parlamentare dhe debat të deputet. Dhe në fund të shkohet në miratimin me 2/3 të numrit përditshëm dhe të hyjnë ato në fuqi. Çka desha të thëmë, në aspektin juridik është e arritshëm, por në aspektin politik tashmë është paraqitur një sfidë e madhe dhe kjo është ajo që duhet të analizojmë më shumë. Zotri profesori Cieku, se me të vërtet afatet kohore janë shumë strikte dhe nuk ka edhe asnjë për ndonjë manipulim. Profesor, sa kjo mund të ndikon edhe në punën e mirëfillt të duke filluar që nga nesën, që nga komisioni kushtetues dhe deri tek seanca e parë e kuvendit e cila është caktuar për 15 tetor. Për tash nëse analizohet këndvështrimi juridik edhe këndvështrimi praktik. Në aspektin e legjislacionit në përgjithësi, në një territor të caktuar, siç është kushtetuta akti më i lartë, në përgjithësi ka disa versione të ndryshme, me të cilat rregullohen bazë të procedurave para juridiko-administrative dhe kushtetuese. Po tu ka një proces tjetër më qënje. Nëse analizohet funksionimi i saj në aspektin legislativ, do të shohim që e para ka të bëjë me vullnetin e ligjvënësit. Dhe pikërisht këtu shteti dhe ligjvënësi vullnetin e kanë të ndarë. Dhe ndarja e vullnetit i ligjvënësit, në këtë rast flasim për pozitën dhe opozitën, realisht ka kundërthënje të diametralisht shumë të kundërta, dhe qëndrimi agresiv i VMRO-s për momentin, unë kam dilemat e mia personale dhe mendoj që njëjtë sikur e pat fatin referendumi, do ta ketë edhe votimin në kuvend, siç duket mënyra dhe sjellja e VMRO-s, për arsye se nëse analizohet gjendja faktike dhe juridike, janë di momente
që duhet të analizuar, sepse ndryshot. Maqedonia ka krijuar një situatë të re, që ne njohim si gjendje faktike, dhe gjendja faktike tash është e fuqishme për të ndryshuar dhe gjendjen juridike. Ëna procedurale, gjithçka do të jetë në rregull për sa i përket formave procedurale, para shefin ato nuk janë afate të kufizuara, por këtu është problemi se ligjvënësi dhe vullneti i këtyre personave, pra në këtë rast që duhet arrin përfundimin, është dimaterialisht i vështirë, edhe mentaliteti i vjetër i VMRO-s, që unë personalisht i ndaj di momentet e para, në këtë rast rolin e presidentit, pra si se presidenti është i thirrur edhe në aspektin ligjor, edhe në aspektin kushtetues, që këto dy palë duhet të parafrohen me qëndrimet e tyre për interesin që në këtë rast presidenti duhet të mbrojë interesin e shtetit. Ky parafrim paraprakisht nuk është bërë. Pjesa e dytë, po ashtu pozita, tani më do zotit ketë veprime interne me të cilët do të rezultoj me votimin apo jo, po më thata nuk jemi të sigurt se do të ndodhë një akt pozitiv. Dhe pjesa e tjetër, po ashtu dhe LSDM-ja, për mendimin tim deri tash si kanë zhvilluar proceset, nuk është treguar e fuqishme në rrethana të caktuara. Për arsye se veprimet politike gjithmonë janë agresive. Dhe agresivitet më tepër për intereset e përgjithshme të funksionimit të shtetit duhet ta ushtrojë aparati shtetëror. Dhe në këtë rast këtë agresivitet të siç duket për momentin e ushtron VMRO-ja ndaj ligjvënësi dhe ndaj pozitës faktike dhe reale. Dhe kjo është problem shumë esencial, me të cilën përsëri VMRO ka një komoditet, me të cilën është e parësishme, ju shihni edhe vetë përfaqësuesin politik ose sekretarin e asaj partie, nuk e di unë si e dallon ai çfarë nuk kupton me nocionin popull apo narod si thot ai në fojza, çfarë është narod? 600.000 votues që janë për aderimin pronë NATO dhe Bashkimin Evropian, i kujt është ky popull? E ka fjalën për votuesit e VMRO-s? Apo e ka fjalën për popullatën e Republikës së Maqedonisë. Dhe tani më Maqedonia është ndarë në ditë abore, në të pasur dhe në të varfër, dhe një popull i VMRO-s dhe popull i tjetër që është interesuar dhe viktimizuar, në këtë rast nëse analizojmë komunitetin shqiptar, do të shohim që brenda 20 viteve ne jemi viktimizuar më shumë se sa duhet për sa i përket mbrojtjes dhe dinjitetit të shtetit. Dhe tash është krijuar një panik dhe një pasiguri tek qytetarët se nëse do të bëhen ndryshimet kushtetuese, do të ndodhë diçka e keqe për Maqedoninë. Kështu është krijuar një pasiguri psikologjike dhe do të themi që gjithë qytetarët dhe shtetasit e Maqedonisë janë një terror psikologjik me të cilën ne të gjithë duhet t'japim sqarim. Por çfarë është më rëndësi në këtë rast? Në këtë rast është më rëndësi të analizohet gjendja e faktorit politik shqiptar, të cilët nuk kanë pasur një strategji para referendumit, nuk kanë pasur strategjinë edhe aktuale, por edhe për pritshmërinë e saj se çfarë do të ndodhë. U shpesh herë sot pata një lirat me studentët aty dhe çështja e parë që u diskutua ka shqiptar në Maqedoni. Ju do të shihni që shqiptar në Maqedoni nuk ka sepse në kushtetut është 20%. Ne kemi probleme shumë themelore me të cilët paralelisht duhet të shfrytëzohen edhe në këto situatë. Në asnjëherë në çdo veprime kolosale nuk kemi pasur veprime strategjike se si të arrijë dhe të realizohet. Tash thuhet se ka ndikim rus, ka ndikim të tjera, her pas here diskutohet. Kështu edhe është krijuar një lloj frike dhe panike tek qytetarët për arsye se ndikimi rus. Çdo interes nëse analizohet Maqedonia, Maqedonia është një vakum ti themi ndërkombëtar me të cilën më tepër u besohet ndërkombëtarëve se çfarë do të ndodhë me Maqedoninë, se sa me punët e mbrëmshme të punës aktuale që i takon vetë partive politike dhe në të rrasë. Ju shini edhe vetë pjesën e referendumit, atë përmeni dhe profesor Mësimi, se referendumi në mënyrën e caktuar është i sukseshëm, realisht ishte i sukseshëm në aspektin politik. Por nuk thot kusht se këtu pat pasoja të riorganizimit të juridik, sepse referendumi si nacion do të thot se qytetarët dalin dhe shprehin ose tregojnë ato që duhet të thuhet. Dhe qytetarët në Maqedoni mbi 600.000 e than ato që duhet të thonë. Dhe në këtë rast, faj të konkretë parlamentarit dhe vetë zoti Zaev. Pra si e se, nëse shkohet në aspektin e akteve, apo të klasifikimit të lojeve të referendumit që merë, në aspektin juridik e gjithështen 4 loje të referendume, është referendumi kushtetues, është referendumi legislativ, statutar dhe lokal. Dhe në këtë rast, gabimi i parë, pra që u bë juridik,
u shpall referendumi legislativ. Pra legislativ, momentin që e shpallën kuvendi, ajo është detirues. Por këtë i dhanë kaje konsultative me karakter politik. Por para se të shpallësh të referendumi, duheshte të ulit cenzusi. Këtu e bëri Gruevski me rastin e përzgjedhjes së presidentit Ivanov. Pra këtu kemi defektet juridike me të cilën dikush duhet t'i jap llogari. Kush janë ato këshilltarë që këshillojnë këtë parlamentarin, zotin Zaev dhe kështu me radhë, ku ka një vakum juridik me të cilën përgjegjësia duhet të kërkohet, duhet të ketë ndryshime edhe brenda partive politike, brenda ministrive, ministria e drejtësisë është ajo e cila duhet të dalë me këto. Unë nuk e kuptoj këto probleme. Të paktën në aspektin juridik dhe metodologjik janë të sqaruara këto çështje. Sikur edhe vetë LSD-ja nuk ka qenë interesuar që të kalojë referendumi para si se nuk e ka pasuar paralelisht vetë anën ligjore dhe juridike. Prandaj janë dyshime shumë të mëdha. Profesor, se ka shumë vakum juridik është evidente. Po jam do të japim llogari këtu, më qenë ndodh gjithçka. Diçka mund të bëjmë këtu dhe askush nuk sjap llogari. Me siguri tani e gjithë energjia është përqendruar tek marrëveshja, zbatimi i marrëveshjes së Prespës, antarësimi i vendit në NATO dhe bëhet. Dakor. Por pse ne gjithmonë duhet të jemi kujdestar që të jemi të vëmendshëm, të jemi turp, të jemi qetë se duhet maqinëria të bëjë. Por nuk është ashtu. Pikërisht, ku jemi ne shqiptarë? Në cilën pjesë të marrëveshjes jemi? Dhe çfarë pritet ndodh pas nesh? Ju e dini se Maqedonia si dhe grekët patën një kontest me të cilën pala më dëmtuar apo pala kolaterale ishin e shqiptarë. Neve nuk na sqaruat pse duhet të presim 20 vite. Dhe tash përsëri nuk do ta sqarohet edhe pas nëse nuk do të kalojë ndryshimit kushtetuese, çfarë do të ndodhë? Ne duhet të krijojmë një strategji të përbashkët. Unë prandaj apeloj të gjithë faktorit politik shqiptar, ne kemi qenë gjithmonë mbrojtës të këtij shteti, por gjithmonë shteti është sjellur dhe na ka trajtuar si dorë ditë në këtë rast. Prandaj procedura juridike kushtetuese tash dihet se është një numër shumë i madh prej 8 votave, edhe pse nacionalizohet faktori mbrendshëm i VMRO-s, do të shohim se edhe aty ka tendenca nga brenda nuk ka një unitet të përbashkët, mirë po publikisht, tani më ato janë të rënë në grackën e nacionalizmit tyre, sa që nuk mund ndali nga jo mre. Po ashtu, edhe vetë krijetari kësaj partije, nuk e ka atë stabilitetin personal, i cilit marrë vendimit dhe dalë të sqaroj se çfarë duhet dhe pruar. E ta çfarë është problem. Pikërisht do tjetë ndërgjegja e çdo deputetit të VMRO-s, pra në të rast për të 8 vota që flasim aktualisht, to çfarë ndërgjegje do të kenë. Dhe si do ta udhëzojnë faktikisht ardhmërinë e vendit, për arsye se tani më nëse themi me gjuhën popullore, ora është 5:19 për fatin dhe çështjet që kanë bënë me Republikën e Maqedonisë, për arsye se Maqedonia pat një rrugë, NATO dhe Bashkimi Evropian. Dhe tash pas kësaj do të hapen shumë rrugë tjera, me të cilat paralelisht do të krijohet një ambulli që paralelisht do të jemi ne shqiptarët ato që do të kërkojmë një strategji tjetër. Pse duhet ne gjithmonë të jemi edhe në vazhdën e tyre të jemi të përbashkët. Prandaj këtu nuk ka as dilemë, me thonë përsa i përket aderimit NATO dhe Bashkimit Evropian, politika shqiptare dhe vetë shqiptarët e dhanë testin e tyre, dëshmuan realisht, por ka dhe një pjesë të fajsisë, për arsye se edhe pa atë pjesën e referendumit, sidomos preki disa elemente sepse janë nuk është ona procedurale. Ona procedurale do ketë shumë pengesa nëse nuk do të gjendet vullneti përbashkët politik mes VMRO-s dhe pengesa më e madhe e VMRO-s pikërisht është disponimi ose vullneti i keq. Po, dhe vullneti i keq është problem në ndryshime të kushtetuese. Po, profesor, kur jemi këtu te vullneti do të kisha dashur ta pyes zotrin Eziri, si e vlerësoni hapin e kryeministrit Zoran Zaev, edhe përposhtë nuk arriti të gjejë ndonjë mbështetje të sigurt tek opozita maqedonase, ndonjë siguri të keq që këto ndryshime do të përkrahen nga bloku më i madh opozitar në kuvend, ai prapë se prapë dërgoi kërkesën zyrtare për fillimin e procedurës për ndryshimet kushtetuese. A mendoni se kjo është një hap i guximshëm i kryeministrit kur nuk ka shumicën e duhur? Nëse është një presion që kryeministri dhe qeveria ushtron mbi deputetët e VMRO-DPMNE-s që nëse jo gjithë grupi parlamentar, një pjesë e tyre të përkrahen dhe të votojnë ndryshimet kushtetuese. Presion nga shkaku se plani B në këtë rast nëse nuk përkrahet, nuk arrihet ai 80 që i famshëm në parlament që të kalojnë këto ndryshime, plani B është që të shkohet zgjedhjet parakoshme. Tani nëse shkohet zgjedhjet parakoshme, sipas gjitha analizave, gjitha hulumtimeve të opinionit publik,
VMRO DPMN nuk do të arri të marrë këtë numër deputetësh që ka, pa do të ketë shumë më pak deputet, ndërkohë që shumica aktuale parlamentare, pra ajo që përbën pushtetit, pra, me një zgjerim drejt disa partive tjera opozitare, do të ketë shumë gjasa që të arri edhe 81-shin, pra të ketë 81 deputet në parlament, pra shumicë të dyfisht, gjë që do t'i mundësonte që t'i kaloj këto ndryshime kushtetuese. Mirë po, edhe VMRO DPMN ka të qartë që ZAEF nuk mund të shkojë në zgjedhjet shpejta parlamentare, për shkak se së pari ndryshimet e kodit zgjedhor që ndodhen para se VMRO DPMN të kthehet në parlament ka fillim i këtij viti, nëse nuk gaboj, parashohin që kjo përbërje e Komisionit Shtetëror Zgjedhor të ketë një afat 6 muajsh, pra nga maj deri në fund të këtij muaji, në fund të tetorit. Ndërkohë që me ligjin për qeveri që e kërkoi lideri i opozitës Kristian Mickovski, u bën ndryshime ku parashihet që çdo pasdite të organizohen nga ana e një qeverie teknike e llojit përzhinës. Pra 100 ditë para të formohet kjo qeveri, që i bie 3 muaj para zgjedhjeve dhe të njëjtat të organizohen. Pra ka dy pengesa të mëdha, të cilat nuk e lejojnë kryeministrin dhe qeverinë që të shkojnë në zgjedhje të shpejta parlamentare me qëllim që të arrijë afatet e parapara në marrëveshjen e prespës, që nënkupton miratimin e ndryshimeve kushtetuese, miratimin e amendamenteve, me të cilat të gjitha ato dispozita nga marrëveshja e prespës bëhen pjesë e kushtetutës, me qëllim që në fillim të janarit Greqia të lajmëroj vendet antare të NATO-s, sekretariatin e NATO-s se hiqet vetoja e saj dhe procedura e integrimit maqionist mund të vazhdojë më tutje. Nuk mund të arrijen me zgjedhje të parakoshme këto afate. Tani nëse kërkohet një prolongim i arritjes së këtyre datave që janë përcaktuar me marrëveshjen e përzhinës, pra nëse kërkohet një pëlqim nga ana e palës greke si palë dytë në marrëveshje, mendoj se do të mund të arrihet, por jo më shumë se marsi, pasi në maj kemi zgjedhjet për Parlamentin Evropian, ndërkohë një tetor Greqia shkon në zgjedhje parlamentare. Opozita që pra gjatha Nea Demokratia në anketat e fundit është në avantazh në raport me Sirizën. Mirë po, koalicionet që mund të bëjë Siriza mund të nxjerrë më shumë deputet, por gjithçka do të varet se çfarë hapash do të bëjë në këtë vit, në vitin e ardhshëm, pra vetë qeveria greke që të mos japë më shumë material opozitës që të vinë pushtet. Andaj edhe është shumë vit i ndjeshëm që të kalkulohet edhe me prolongimet mundshme të zbatimit të kësaj marrëveshje. Unë mendoj se sërisht ka ngelur çështja që nëpërmjet bindjes së paku 8 deputetëve të VMRO DPMN, shumica aktuale qeveritare bashkë me dy partitë opozitare shqiptare të arrinë deri te numri 80 i deputetëve dhe të votojnë për hapjen e kushtetutës, që më pastaj i njëjti numër të miratoj edhe amendamentet kushtetuese. Ky do të ishte ai versioni më i shpejt, i cili do të garantonte një arritje të afateve të përcaktuara në marrëveshjen e prespës. Dhe mendoj se në për këtë edhe janë duke bërë presion, duke ushtruar presion mbi VMRO DPMN dhe diplomatë huaj, partitë e gjatha evropiane, pra Unioni e Partive Gjatha Evropiane, kishim një status në Twitter të kryetarit të Unionit Partive Gjatha të Evropës, i cili bën thirrje VMRO DPMN që mos vazhdoj me rolin e saj destruktiv kur bëhet fjalë për miratimin dhe aprovimin e marrëveshjes së prespës dhe të përkra ndryshimet kushtetuese, po ashtu ka edhe zëra për një ndikim ose një tentim për ndikuar të VMRO DPMN nga ana e Berlinit zyrtar që tregohet më
konstruktive në drejtim të ndryshimeve kushtetuese, por nga ana tjetër kemi ishu dhe si në kësaj partije që në fakt është pengesa kryesore që deputetet e saj nuk arrin që mbështesin një marrëveshje, një dokument i cili nga të gjithë i gjithë faktorët ndërkombëtar, miqës e Maqedonisë është vlerësuar si një dokument historik dhe një dokument që sjell një të ardhme më të sigurt dhe më të mirë për Maqedoninë. Andaj është një moment shumë kritik për vendin, një moment i cili nga i cili faktikisht do të ketë fitues dhe humbës mundësemi. Në rrasë se përkrahet marveshja, në rrasë se gjindën ato deputetet e vëmëro dhe përmën që përkrahen, në atë rrasë të humbës do të ishin të gjitha ata që janë në listën e prokurorisë speciale, që janë në nëhetime dhe që gjykohen aktualisht për keqpërdorim të detyrës dhe mjeteve publike, financiare, ndërkohë që nëse do të dështoj që marveshja të kaloj në parlament, atëherë do të jetë një fitore pikërisht e atyre që i frigohen drejtësisë dhe i atyre që ardhmërinë dhe legalizimin e atyre asaj pasurie të bërë në për rrugë korruptive në 10 vitet e kaluar ose më shumë, tentojnë që ta kalojnë në përmjet pazareve që... Zotë Njeziri, a mendoni se në këtë moment historik në të cilën gjendet ardhmëria e Maqedonisë dhe të gjitha këto ndikime pozitive të faktorit të ndërkombëtar dhe të gjitha këto apele duke filluar nga partia në pushtet LSDM dhe blokut politik shqiptar, a shpresoni se në këto momente kyçe mund të bëhet ndonjë ndryshim, të them, brenda natës tek një pjesë e deputetëve të VMRO DPMNE-sh për përkrahjen e ndryshimeve kushtetuese? Po mendoj se VMRO DPMNE në përgjithësi si parti politike dhe si udhëheqësi e re ka një interes që kjo marrëveshje të kaloj, pasi lexuam edhe stenogramet që rrodhën në media gjermane dhe kemi dëgjuar që është një, ka një vlerësim të brendshëm, përgjithshëm, se kjo është një marrëveshje më e mirë e arritur ose e ofruar gjatë këtyre negociatave 27 vjeçare që bëhen me Greqinë. Pra është një arritje maksimale që mund ta bëj Maqedonia. Nëse nuk arrin ta kaloj këtë, çdo marrëveshje ashtu do të jetë më e keqe dhe për këtë është e bindur edhe VMRO dhe PMNE. Megjithatë unë mendoj se e gjithë çështja është pikërisht te ajo lista e prokurorisë publike, ajo lista e njerëzve të cilët kërkojnë një amnisti për veprat e bëra korruptive në kaluarën, dhe çështja nuk është as e lidhur me marrëveshjen, se cila është përmbajtja e saj, as e lidhur me ato që quhet mbrojtje e identitetit Maqedonas, por është e lidhur me mbrojtjen e këtyre politikanëve që në fakt kam bajtur peng shoqërinë dhe shtetin, qytetarët, neve gjatë periudhës kaluar dhe në fakt kam bajtur peng edhe tani. Referendumi për fat të keq tregoi se fuqia e tyre në teren është ende e fuqishme. Ato dëshmuan se janë faktor, arritën që këtë çështje nga vendosja drejt për drejt e qytetarëve, pra në referendum, ta kthejnë sërish në tavolinën e negociatave dhe në fakt imponohen si faktor me cilët duhet të biseduar. Pa tham që zgjedhjet do të marrin shumë kohë, ndërkohë që për të kaluar në parlament do të duhet të negociohet, por edhe të lëshohet pe edhe në drejtim të kërkesave që kanë pikërisht këto grupime politike të cilët i friksohen në drejtësisë nga shkaku i veprave të tyre në kaluarën. Andaj unë nuk e di se do të mund të tejkalohet ky ngërç, por besoj se një involvim të diplomacisë evropiane dhe amerikane në këtë rast dhe një presion më i shtuar ndaj partisë opozitare VMRO DPMNE do të mund që të siguroj një shumicë të dyfisht minimale me cilat edhe do të kalon të kjo marrëveshje. Profesor, ndryshimet fillojnë që nga ndryshimi i tekstit të preambullës. Çka kjo nën kupton?
dhe ku do të jetë hipokrisia ndryshimi. Përpara asaj desha të lidhem me Xhelalin se kret debatin që paraqiti Xhelali duket se nuk la opsion për zgjidhje, domethënë përpos që të shkohet në miratin të ndryshimit të kushtetuese dhe se opsion tjetër nuk kemi. Por për fat të keq, domethënë tash ne e shohim se VMRO-ja edhe më shumë është e ka forcuar qendrimin e vet kundërshtues, refuzues ndaj marrëveshjes dhe edhe gjasat janë ende më të vogla që të miratuhen ndryshimet kushtetuese dhe shkojnë më teja me procesin e implementimit të marrëveshjes së presë. Çka desha të them këtë rast? Desha të them se ne patjetër se mënyra më e lehtë, më e pranueshme, më efektive që ta kapim në kohë, se gjithmonë është çështje e kohës, të arrijmë në kohë, mos ta kapim kriza të tjera edhe në anën e shtetit grek që vinë zgjedhjet në Evropë, që tani mund kemi zgjedhje parakoshme në Greqi, ishin sfida të tjera, e cila krejtësisht mund ta paralizojë procesin. Çka desha të them? Desha të them se ne patjetër shihni me marrëveshjen e presës që është arritur. Janë gëzuar kësaj marrëveshje jo vetëm të themi Maqedonia, shtetet qinje, të gjithë janë bërë, edhe bashkësia ndërkohë të gjithë janë gëzuar dhe të gjithë kanë përshëndet fuqishëm, përveç opozitës gjajftiste që kemi aqë në Greqi dhe opozitës tonë gjajftiste, përveç tyre dy partive dhe pajtohen plotësisht me ata që tha përshka klanit të cilët e ka udhëq deri gjë, edhe aferave cilat i din botërisht, që e majnë peng partijin dhe nuk mund të lëshojnë ka këtetrat e tyre, të gjithë tjerit presin dhe me thonë dhe kam prit me shumë që të kalu e kjo marveshje në rënë më të letën për ashkollë të mbështetjes së fuqishme ndërkombëtare. Qa desha të thonë? Desha të thema të se një jemi në i proces Xhelal ku pa tjetër duhet ta implementojnë marveshje. Nuk kemi rrugë tjetër. Ne do provojnë tash me ndryshimet kushtetuese. Ta bindim VMRO-n. Madje presionit të cilin e bën VMRO-ja, udhëhecia e saj ndaj deputetëve se është antikushtetues. Pse është antikushtetues? Sepse deputeti ka gëzon me kushtetut, ka mandat të lirë parlamentar ose përfaqësues. Çka thotë? Ai është i lirë të votojë sipas bindjeve të tij politike. Presioni ndaj deputetit është në kundërshtim. Kishim rastin në 2001-shin me deputetin e atëshëm VMRO, dëpëmënes Boris Stojmenov, që ju do që shtëpia, shkaku se mështoj ndryshimet kushtetuese. Por, kjo do me thonë, është në kundërshtim me kushtetutën demokratike. Edhe të maqenis dhe gjdo kushtetut tjetër në votë. Pse? Sepse deputeti ja garanton kushtetutat të votuaj si pas bindjeve të ti të lira, jo në presionin politik, as të kërëve të ti. Pra ndaj, qka desha të thonë? Pa tjetër dojë do me thonë të bëhet për pjekja të argjohet kretë energjia deri në momentin e fundit që të bindem të gjithë deputetët, bisedimet, jo vetëm në nivel partijak, por duhet krasaj të bisedohet me çdo antar të parlamentit që të arrijet votimi 2/3. Nëse dështon kjo, nuk arrijet që bëhem brenda disa ditve, sepse afatet nuk në lejojnë të presim o tepër, nëse brenda disa ditve nuk arrijet kjo, që të kemi numri në nevojshëm të fillojnë procedurën e ndryshimit kushtetutës, atër pa tjetër shkohet në skenarin tjetër, sepse ne nuk guxojmë të na dështojmë marrëveshja, kjo proces që pa tjetër do të realizohet me sukses. Atër që do të bëjmë vendin dhe shkojmë në zgjedhje parakoshme. Dhe tash Xhelali me plot drejtë tha që se ne kemi pengesa juridike, se mund kërkohet tash qeveria do jetë teknike si pas përzhinos, tani edhe mund t'i kapim afatet, se presin prej momentit kur duhet shpallin zgjedhje, duhet 60 ditë në zgjedhje parakoshme, ligji për zgjedhje parakoshme, për parashë procedura. Më e re VMRO që thot lesë dhe më atë e gjdo nga marrëveshja e presës. Ligji për procedura të zgjedhje të parakoshme, parashë shkurtim procedurave, nga 5 ditë për gjdo procedura që paraqitjet kandidatve përveç fushatë zgjedhore cila nuk shkurton. Por, shini, qka desha të thëmë? Desha të thëmë se tash kjo e majorancë politike e ka të gjitha mundësit, ka votat, nëse ka penges në një liqë, të ndërhyjë në liqë, dhe t'i mundësuj, t'i kryoj teren juridik, kësaj majorancë politike që procesin të qojmë atëj. Me që se ka nevoj, do të ndryshojmë në një liqë, dhe ne pa tjetër dëshkojmë një zgjedhje të parakoshën parlamentare. Qëllimi kësaj është të shfrytëzohet maksimum, sepse është koha shumë e ngushtë, maksimum të shfrytëzohet çdo afat procedural, të mos të iki, sepse një lëshim i afatit dështon këtë procesi. Pra ndaj duhet në maksimum majorancë aktuale politike të shfrytëzohet afatet, të gjitha afatet, qoftë me rastin e mbajtjes, pastaj qoftë me kur të rifilloj procedura e ndryshimit kushtetutës, deri në fund që ne pranvera kur të vi, zgjedhjet që i kemi në Greqi që të na kapi me ndryshime të miratuara,
dhe jetë në anën tonë ta kemi të pasur dhe topi të kaluë në anën qeter të Greqisë, që kjo është dhe me thonë, ne rrugë qeter nuk kemi pos që të shkojmë në këtë në këtë. Profesor, i këthemi ndryshimeve të propozuara në preambull, ku thuë se teksti fidesnar do tjetë aji që do të thekson të traditat shtetërore juridike të shtetit, ku do të emronë si dokumente juridike të mbledhjes së KÇKM-së. Çka kjo i pengon VMRO-t dhe PMN-s? Po marrveshja tash fatos parashet disa ndryshime, domethënë, në nenet e që duhet të ndryhet në nenet e kushtetutës. Dhe këtu është edhe problemi më i madh, i cili është të ngjen në mënyrë shumë emotive ka pranuar pala Maqedonase se gjë e goditet identiteti i popullit Maqedonas. Dhe shini, për bindjen time, ne nuk kemi këtu cenim, nuk kemi humbje të identitetit Maqedonas, për arsye se marveshja mënyrë të prerë e ka bërë këtë qartë, e precizon se çka kupton, cili është populli Maqedonas për Grekët, dhe cili është populli Maqedonas për Maqedonët që jetojnë në Republikën e Maqedonisë. Dhe marveshja shumë qartë e ka precizu, sa që se me Maqedonasit në Greqi kuptojnë popullin qytetarët që jetojnë në atë pjesë të veriut të Greqisë, dhe cila ka veçoritë e veta që kanë të bëjnë prej në shtetin Helen, Grek, Maqedonisë atëhershme deri në ditën e sotme, ndërsa me Maqedonas, ne e këtu në Maqedoni, do të kuptojmë popull i cili jeton në këtë pjesë, në brenda kufive teritorial të shtetit tonë të Maqedonisë, dhe i cili, do me thonë, dhe i cili shtetin e vetë e ka që me lingjen e këti shteti që është në asno. Ma gjenë ndryshimi qëtër që parashea, marveshja e presës, është pikërisht e preambulla e kushtetutës, e cila kërkon mënyrë të prerë të qartë të precizuaj, shtetësin, dhe me thonë, data, gjeneza e këti shteti fillon në asnomi. Dhe këtu ishte problemi që të shkëput, ne dojtë bëjmë shkëputje nga pjesë antike që kemi pretendu, jo të gjithë Maqedonasi, po një pjesë e Maqedonasve kam pretendu se ne jemi popull antik, se Maqedonasi që jam popull antik, për deri sa unë si nxanës kam mësuar në shkollë fillore se popull Maqedon ka priardhje të slavëve të jugut dhe vjen nga Karpatet, nga slavëve të jugut, dërsa tash e kanë gatru historinë e kanë bërë. Shimë një kjo dhe me thonë është se tash kjo është e prerë se qka është popullin Maqedonas dhe popullin Maqedonas nënkupton qytetarët të cilat qëtojnë në këtë vend dhe të cilat nuk kanë asgjët të përbashkët me popullin Maqedonas që ka dikur, që ka jetu në antik dhe që jeton endë sot në Greqi në pjesën veriore të Greqis. Po, pashtu dhe unë du të kapi di elemente këto. Unë paralelisht një tjëmë, sikur vëmëroja, sikur vëmëroja e më shumë shqetsum, prasi se identiteti shqiptar nuk existon këtë marvesh, asë të kushtetit. Dhe në shqiptarët të është du të kemi strategjin tonë, mbrojmë identitetin tonë, sa ti humbet dhe ka qeni humur, po ashtu dhe me kushtetu dhe me pavarësin në Republikës Maqedonisë. Marveshja nuk prek identitetin shqiptar, nuk ka dojnë. Kjo marveshja është midis diskutohet për identitetin, për qarcimin e identitetit Maqedonisë. Dhe kjo është problemi kryesor, që ne kemi me Greqinë. Që ne shqiptarët nuk kemi të atakun në këtë rast. Prandaj, edhe nuk mund t'i fajsoj pse partit politike nuk bënd dhe një zhurë, mëse rrëthë bisedime që u zhvilluan me. Qëfar do të ndodhë dhe pas kësajt, nësë këtë do të mbonë të ndryshimin, profet? Të vetëmi problem në shqetsim që kam pa fatos të qytetarët, ma dje dhe diaspora shqiptarët që ka bojkotu këta zjedhe, ishte qështja e shtetsis, të cilin e parashen regullime e shtetsis, e parashen marveshe e preshpës, dhe atjo se nationality që është. Dhe shtetsia aty shqiptarët që të vetëmen atë pengesën matë madhe dhe kritikën që kanë dhe kësa marveshe, do është përshka që motive dhe pikërish përshka kësa një pjesë e qëtarëve edhe nuk kanë dalë në votim. Po, e desha të asjeruj për opinionin, se shimë një shtetësia dhe një nga pikat që është parashem marveshqa, regulonë dhe qështje në shtetësia, sëse nationality që thonë një gjojnë angleze. Qka dhe to është shtetësia? Shtetësia që është përcaktuar në marveshën e prezës se shtetësia do tjetë definuar Macedonien e në qytetar i Republikës Veriore të Maqedonisë. Etash, shimë, qka është shtetësia? Shtetësia përcakton përkacin e qytetarit me një shtetë, ose ndryshe do temi, qka është shtetësia? Shtetësia është lidhje juridike midis qytetarit dhe shtetit. Pra, vetëm si shtetas të i një vendi mund të gëzosh të drejtat dhe detyrimet të përmbushis të një shtetë. Dhe në gjdo vend, në gjdo shtetë... Kontestimi grek ka qenë për identitetin kombëtar, që është identitet shtetëror. Se në shpesh i bëjmë
gabimet, gabimet identitetin etnik që është identitet kulturor, identitet që bazohet në gjuhën, historinë, kulturën, tradicionin, traditën dhe identitetin kombëtar që në fakt është shtetëror që bazohet mbi kushtetutën, territorin e një shteti, institucionet e një shteti dhe dokumentet që jep një shtet. Dhe është fakt që ka qenë një hutim këtë drejtim për shkak se deri më tani etnia maqedonase si identitet ka qenë e ngjitur me identitetin kombëtar maqedonas që është dash të jetë në si një ombrell për të gjithë. Dhe tash nuk mund të neve na kanë identifikuar jashtë kur kemi shkuar Macedonians. Si ashtu edhe na shkruan, pa ashtu edhe e kuptojnë kur shkojmë jashtë, se ne atyre nuk u intereson identiteti etnik i jonit. U intereson identiteti shtetëror. Dhe tani një gjë e mirë është se bëhet një ndarje. Pra kemi një identitet tri kombëtar shtetëror, ndërkohë që garantohet identiteti etnik maqedonas. Pra kemi shkputje të identitetit etnik maqedonas nga identiteti shtetëror. Dhe andaj përmendet identiteti maqedonas. Se kur thot profesori identiteti etnik, jo vetëm profesori, për ka një grup të madh njerëzish që nuk e di a vërtet besojnë apo dëshirojnë mjegull çka këtë. Thonë, identiteti etnik shqiptar nuk është i garantuar. Nëse ka mbetur identiteti etnik shqiptar garantohet me një marrëveshje që bëhet me Greqinë, atëherë unë nuk e di pse ekzistojnë 12 milion shqiptar. Identiteti etnik shqiptar garantohet me gjuhën, me historinë, me institucionet, mund ta garantoj Shqipëria, është garantues i kryesor, ne s'mund ta garantojmë këtu. Ne mund të asimilohemi nëse, mund identiteti etnik shqiptar për çdo shqiptar në botë garantohet nga ruajtja e gjuhës, nga ruajtja e historisë, nga kultivimi i gjithë atyre vlerave që në përbashkojnë, ose identiteti shtetëror ti ke identitet ndryshëm shtetëror në Kosovë, ke identitet ndryshëm shtetëror shqiptar, ku i përfshin edhe pakica të tjera, ti nuk mund të thuash një shqiptar nga pusteci është Maqedonas, faktikisht nga shtetësia shqiptar. Por është janë gjërat komplikuara të cilat nuk mendoj se them se ta sqaroj vetëm se kjo është pika më e nxehtë shqiptare. Ne krijojmë mendim publik, duhet të jemi të hapur në realitet. Profi, kjo është pika e nxehtë shqiptare, ka nevojë të sqarohet për opinion. Një minutë, një minutë, se ne gjithmonë shqiptarët jemi tolerant, mos ja prishim. Jo, jo, mos ja prishim. Ka gjë juridike. Jo, ne mund ta prishim këtë edhe. Ja, ne nuk ka problem ne. Ne duhet të flasim për saktë për opinion. Nuk kemi shtrëngu hiç. Do flasim edhe për çështje tjera. Ti zotëri e di sa shqip, jo, e di sa shqiptar ka mbot. Ai di? Ju shikom numëru 12 milion ka mbot. Po s'ka se nuk paraprakisht janë 12 milion. Jo, jo, paraprakisht mund të flasim me Hamendi. Organizata e Kombeve të Bashkuara është institucioni më i lartë botënor, në të cilën regjistrohen kombet, kombësi, gjuhët. Dhe kombi shqiptar është i pa regjistruar në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Kjo e kanë për shembull. Si është Gjermana, Shqipëria është pjesë e Austriakët, po Shqipëria është vetë 3 milion shumë vëllai. 3 milion shqiptar janë OKB-ja i një 3 milion shqiptar, nuk një më shumë. Dhe këtu është problemi. Kombi shqiptar shtetas. Jo, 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 shef. Shtetas. Ka dallim me kombi dhe shteti. Qoni Serbia, ai ka komplet serbët me një pasaport të Serbisë dhe i ka vendin pozitën gjeografike në Republika Srpska, i ka në Kosovë dhe kështu me radhë. Dhe këtë ne se kemi. Dhe kjo është problem shumë identik. Sërbët në Bosnjë, në Bosnjë, në Bosnjë, në pasaportë është. Dhe themi se marrëveshja nuk shifët. Shkojmë në aspektin juridik, ka tri elementë. Që i themi ne gjendja faktike. Gjendja faktike nuk kupton. Prej Kumanov, deri në Srup, popullata është e populluar me shqiptarë, apo është? E tash në kushtetut. Si e garanton këtë? Ama ju flisni në aspektin etnik. Jo, jo. Kontesti me Greqisë dhe Maqedonisë ka qenë në aspekt në emri i shtetit, nuk ka qenë emri i etnisë maqedonase. Te emri i etnisë maqedonase qëllimi ka qenë që të me fusnot të sqarohet se çfarë është etnia maqedonase dhe shtylla kryesore e çdo etnie është gjuha. Edhe kisha të Maqedonësit, pra të gjuha definohet në fusnotë, që gjuha Maqedonëse është i të njëtit grup, është në një grup me gjuhët qira të slavëve të jugut. Pra kjo është ai intervenimi vogël që është bërë të identiteti etnik Maqedonës që nuk e ka prekur atë identitet. Tërko që identiteti etnik dhe Greqia të negocioj, që identiteti etnik shqiptar është i njëti si për shqiptarën që jeton të tovë, si për atë që jeton në Tiranë, si për atë që jeton në Washington, për shkak se flasin një gjuhë. Pra, ai identitet është vlerë që i përbashkon të gjithë.
ndërkat shteti i përbashkon nëpërmjet kushtetutës, institucioneve dhe dokumenteve që i jep, pasaportës, ID, pse i thonë ID, identity card, pra që është kart identiteti, pra ti i takon një shteti që quhet Maqedonia e Qetërit, Shqipëria e Qetërit, Kosovë. Pra, ky është realiteti. Tash dikush flet për dëshira, ne nuk flasim unë tash nëse i pyet një Maqedon, asit ata dëshirojnë atë Maqedoninë e Aleksandrit të Madh ta kthejnë. Me i pyet shqiptarët, do në Shqiprinë të nikë kështu, deri një shosin dhe mëla kuqe. Se... Ne flasim për realitete faktike. Minut, unë realisht jam adhuru si gjengjës faktike. Gjengjës faktike, pse? Ju dini Shkupi, 28-ën, së shqiptarë ka pas. Ne kemi një popularizim teritorive shqiptarë, të cilët nuk i ka mbrojt gjengja juridike. Në aspektin juridik, pra, në këtë moment, momentin që lindë fëmija, regjistrohet dhe bëhet martesor. Nuk regjistrohet, është jashtë martesor. Dhe shqiptarët për momentin, edhe me kushtetutën tash aktuale, ne jemi jashtë kushtetutës, se kushtetuta e mbron gjithë. Ajo është fakt. Po si e mbroti, tash ne pamë filmin e fundit që doli. Së mbron, nëse se ke aparati shtetënor, nuk një kushtetuta, nuk një hapsirë, ku ka mbot, është që një fetë drejta natyrore, e drejta natyrore dhe drejta ligjore, një minuta. Jo, jo, vesh përdojt me 20%. Jo, jo, me 20%. Mirë po, në preambu, pra, preambua fillon. Ta me të më putësh ide, një me ndërë pres, ma këtë të më sjerojsh pak, një minuta. Drejtat ndahen në di kriterë bazë, në të drejta natyrore dhe në të drejta kushtetuese dhe ligjore. Pra, të drejta natyrore e përsakton kushtetuta dhe ligji. E mbron një. E tash, të drejta natyrore në Maqedoni ka një problem që nga pavarësia e saj, sepse të drejta natyrore të shqiptarëve nuk e një si e drejtë natyrore dhe faktike, por e një vetëm si 20%, që nuk kupton. Ne shqiptarët marrim 20% frim, të tjerët marrim 100% frim. E tash këtë drejtën faktike dhe drejtën natyrore, me përbërje gjeografike, 20% ne kemi veç minare xhamish në Maqedoni, shifni nga Kumanova dhe deri Struk. E gjendja faktike dhe gjendja historike, dhe gjendja historike është e nënshkaluar e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Dhe se Maqedonia është përbërë komplet në Shqipërinë lindore. Shifni hartën dhe të varemi dhe të shofim në me gjitha qitetet, 28-ën, shifni regjistrimin që ka bë Italia, dhe gjitha rubrikat nuk regjiston, 48.000 thot shqiptarë, 1.200 bulgar, 120 serb, nuk ekziston rubrika Maqedonas. Dhe tash ne kemi kriju në territore shqiptare komplet një shtet tjetër, e cila mohon gjithçka që është e jona. Dhe prandaj frigohem se nga lufta, siç dolëm dhe të drejtën minoritare, bën sherr Maqedonasi. Dolëm nga lufta, i vetmi komp jemi që kemi luftuar për drejta, dhe të njëjtat i humbëm. Pse i humbëm? Sepse i humbëm me kushtetutë. Ajo thot 20%, nuk identifikon cili është e 20%. Për shembull, rast faktik dhe praktik. Dibër. Dibër tash goranët janë në rritje e sipër. Mbas një kohë ato do ta marrin komunën me këtë 20%. Janë disa probleme juridike që unë shoh me një sit tjetër. Nuk i shoh me karakter politik dhe karakter jo jo vetë sqarohet e drejta natyrore dhe drejta ligjore. Nëse nuk garantohet kjo, shoqërinë ne do kemi të lartë. Vetëm një fjali. Unë nuk pajtohem se do të kalojmë, por nuk pajtohem se në kushtetutë nuk përmenden shqiptarët. Debateve do të sqarohemi. Unë vetëm e garantoj se nuk dalim të zero temë se ajo pafund apo. Jo, nuk është vetëm fjali. Nuk është vetëm fjali. Nuk është vërtet se shqiptarët askund nuk përmenden kushtetutë. Nëse e merrni preambullën e shtetit, që është ai ju jeni jurist dhe e dini që është titulli i kushtetutës që fillon me fjalën qytetarët e Maqedonisë, presje. U jepet një pozitë pak më e avancuar maqedonasve etnik ose popullit maqedonas, pra etnia është e barabartë me popullin. Dhe pastaj si dhe pjesa e popullit shqiptar dhe popujve qirë Rome, që përdoret. Më shfarë nuk pajtoj me 20%, që shfarë nuk kuptam. Unë pajtoj me... A matet e drejta në tërore me 20%, nuk mund matet se të betionet në kinë janë 100 milion, 20% që është probleme, kuptoni, kjo duhet të eliminohet edhe mos të ekzistoj. Unë pajtoj që është problem. Me cilën Zoti Frëshkovski, a i imponoj në marveshinore dhe futi
mallësinë, thon minoritetin e bëri në 20%. Kjo është problemi. Unë i tregova në ndryshimin kushtetuese. Jo, vetëm ta mbaroj, vetëm ta mbaroj. Nuk kanë strategji për ndërhyrje. Nuk e konstatuam ajo ashtu. Jo, vetëm ta mbaroj, do ta them atë të stop. Një fjalë, një fjalë ta mbaroj. Po nuk e kemi në real. Ai, çfarë amendamente kemi plotësuar ne tash shqiptarët që kemi një strategji të ndërhyrje? 6 amendamente të ndryshojnë ato me. Ajo është problemi. Ajo është problemi. Ajo është problemi 20% që nuk besoj se mund të shif. Për herë ne sillemi sikur se dëshirojmë të kontrabandojmë kauzën tonë në një kauz tjetër. Nuk shkon kjo punë. Këtu pikërisht këtu e pata qëllimin, nuk ka ndonjë tendencë tjetër. Pasi të kaloi kjo marrëveshje, po nuk ndrohet kushtetuta më. Ndrohet, nuk ndrohet. Ndrohet, jo pa dimë njëshin me luftë ndrohet, tash e shihni çfarë situatë kemi. Nëse partitë pas zgjedhjeve thonë, ne do të futemi në qeveri nëse fillon procesi i evaluimit të marrëveshësorit me atë që ai 20% do të definohet sepse ai është për shqiptarët etnik maqedonin, nuk është për zgjidh për kë? Ose në nivel lokal do të ngelet për si u tha zoti faktikisht ligërov shqiptarëve. Për atë shpallën i lirë dhe thonë, jo, pritni pak, ne do të insistojmë ta hekim Jugosllavinë nga këtu. Do të pritni. Jemi të mashtruar vazhdimisht. Ne ta kryejmë kauzën. Kam qëllimin mos mashtrojmë edhe kësaj radhe, për arsye se nuk shoh një mbështetje. Kësaj radhe nuk ka kauza për 20%. Është ndrohet kushtetuta. Nuk është kauza për nuk ndrohet për 20%, ndrohet për marrëveshje. Kur do vi te bëhet 20% me atë që do të krijohet një lloj krize, do të ketë negociata, do të ketë një proces. Jo, unë kam dilemë se pikërisht këtu do hapen pjesë tjera, edhe te çështja e zgjedhjeve përmendi profesori. Edhe këtu të sqarojmë. Fillimisht e thash 5-19 është ora. Pse është? E vetmja çështje reale që ka të bëjë vetëm me kalimin e ndryshimeve kushtetuese në kuvend. Nëse do të shkohet në zgjedhje, duke ditur qëndrimin e presidentit dhe duke ditur qëndrimin e vëmëros, atë do ndodhë përsëri një papritur me cilën dyshoj, se mund të vijë deri te roli i presidentit, me cilën u do të jap mandatin, edhe sikur të fitohen zgjedhjet, do të prolongoj situatën. Dhe atëherë ai mund të marrë ingerencat komplet në duart e tij dhe shumë më lehtë do ta ketë që të injoroj dhe sigurinë e shtetit. Kjo na shqetëson. Prandaj zgjedhjet nuk janë të mirëseardhura, sepse janë të dëmshme edhe në aspektin material e kështu me radhë. Ne edhe koha e debatit nuk ra premton atë shumë që të zgjerohemi, kjo me siguri do të jetë tema dhe çështje që duhet të afrohet. Po i themi marrëveshjes konkrete, marrëveshjes së shpresës dhe ndryshimit. Patjetër, një emision tjetër hap një detaj. Patjetër. Tash një nga ndryshimet që parashem marrëveshja e presës, edhe një herë po i them, sa është çështja e përcaktimit të shtetësisë, dhe marrëveshja e parashem, pra do të thonë që shtetësia në këtë vend do të rregullohet Maqedonien e qytetit. Çka do të thotë me ose shtetësia, državjanso maqenisht, ose nationality anglisht. Pra shumë shqiptarët me këtë e kanë këtë shkuptu një kuptim në aspektin e mod me plot të drejta, e kanë këtë shkuptu se mos përcenohet identiteti shqiptarëve këto përkatësia nacionale dhe ne këto do të shkrijemi, do të absolvizohen në Maqedonës të gjithë. Jo, në fakt nationality në këtë rast në kupton shtetësin edhe vetë që Macedonian thot që ka një klapa që do të sqaron se çka do të thotë me nat Macedonia. Me Macedonien do të thotë citizen of North Macedonia, Republic of North Macedonia, që do të thotë me Macedonien kupton qytetar i Republikës Veriore, të vetëm do të thonë nuk kupton qytetarin. Dhe çka është shtetësia ndryshe edhe një herë përsëris. Shtetësia në kuptimin juridik, se ne do të flasim kuptimin juridik gjithmonë, shtetësia është lidhje midis qytetarit, shtetasit, me vendin, me shtetin. Pse ekziston shtetësia? Pse ekziston kjo lidhje juridike? Po vetëm nëse je shtetas, ti citizens, i një shteti vetëm si ti, ne mund të gëzojmë të drejtat dhe detyrimet në këtë vend. Dërsa të drejtat dhe detyrimet tona në këtë vend janë përcaktuara me akte qera juridike, profi, me kushtetu dhe me ligje. Dhe aty është pozita jone përcaktuar që ashtu si është. Që për shumë çka, edhe unë jam i knaqë. Po, nuk mund të mohojmë gjithë shka se ne nuk jemi të njërë këtu si shqiptarë, kur kush nuk najmohon identitetin dhe qenjen për kacin tonë si shqiptarë. A jemi të platësisht barabar për Maqedonash, ne mund të vazhdojmë betejen, po në një betej qëtër. Në miliona investime kemi bishtë, jo, veç pak, është gjenja faktike që kemi të danë në statistikor, 78.2% të vendanimeve, shkupin, publikisht që premtoj se do të bëjmë e rëndë, nuk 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 do të bëjmë e rëndë,
marrë nëse bëmi pengesë e mos zbatimit të marrëveshjes pikërisht, sepse ne nuk goditemi. Aty ku jemi statusi jonë është i përcaktuar me kushtetutë dhe ligje dhe mund të avancohet më tej, por kjo vazhdon në betejë. Çështja shqiptare, profesor, nuk ka lindur sot. Po është një proces që ka lindur shumë herët, edhe nuk do të mbyllet me marrëveshjen e presës. Gjithmonë shqiptarët kanë dalë më të mashtruar. Në pavarësi e Maqedonisë, derisa gjithmonë mashtruar kanë qenë drejtat tona. Po kalojmë edhe në dy ndryshime shumë thepsore, të cilat parashikojnë me marrëveshjen e presës, është neni 3 kur rregullohet sovraniteti dhe neni 44 i kushtetutës për kujdesin e popullit tjetër që jetojnë në pjesën tjetër për diasporën. Ku janë më diskutabile. Pra katër ndryshime kanë hyrë tash në procedurë parlamentare të ndryshuar të intervenojë kushtetuta e vendit. E para ka të bëjë me emërtimin, domethënë tash gjithkund ku do të përdoret emri Maqedoni do të përdoret edhe mbi emri Veriore. Do të përdoret si me emër të ri, Republika Veriore e Maqedonisë, dhe kjo vetë një amendament do ketë për ndryshim kushtetues, por ky amendament do të përcillet në të gjitha nenet e kushtetutës, gjithkund ku përdoret emërtohet emërtimi Republika e Maqedonisë, tashë ato që do të zavesohet me Republika Veriore e Maqedonisë, ose marrveshja parashik përdorim të shkurt, vetëm Maqedonia Veriore. Kjo ishte ndryshimi më esencial që parashik marrveshja. Tani ka ndryshim te preambulla e kushtetutës, që e thamë e pak më herët, ndryshimi në preambull ka të bëjë me gjenezën e shtetësisë së bend të shtetit të Maqedonisë. Këtu, do të thonë, grekët kanë arrit të na bëjnë të qartë dhe ne të hekim dorë, se ne nuk kemi qenë Maqedoni dikurshëm. Maqedonia dikurshme është tjetër për ne, për Maqedona si që jeton në Greqi, është shteti Eleni dikurshëm i Maqedonasve që i kam pas që ne, ky popull nuk ka asgjë të bëjë me atë, dhe ky këto Maqedon, dhe kjo Maqedoni për Maqedona si që jetojnë këtu ka të bëjë, dhe është e pranuar, pranohet vetëm për Maqedoninë që është kriju si shtetë, dhe me thonë prej astomit, ma gje në preambull duhet të precizojnë më shumë dokumente që kanë qenë ky që vendimtare që kanë marrë vendimet më të rëndësishme të asnomit që janë vënë themelet e këtij shteti, prandaj jo rastësisht kërkon marrëveshje të potencojnë ato dokumente historike, sepse aty ja pesh dhe shtetit ku e ndan, domethënë, shtetin e sotëm Maqedonisë prej shtetit slav, prej shtetit të dikurshëm helen, kjo është ndryshimi esencial. Tani dy ndryshime tjera të kushtetutës, njëra ka bëjë me integritetin territorial, shteti marrëveshja garanton integritetin dhe sovranitetin territorial, do me thonë, të edhe të Republikës Maqedonisë, edhe të Republikës së Greqisë, vendet pale, do me thonë, marrin përsi përse nuk do të cenuen integritetin territorial, as sovranitetin e njërit vend të qetrit, dhe kjo është një garancë që eliminon pretendime territoriale të njëri shtetë, sepse ne këtu flasim për një Maqedoni veriore, nëse mund të hapet sfida, po ku është veriorja, mund të bashkohet, atë të me thonë, ambicjet shuhen në të njësor se të dy palve. Kjo është një ndryshim tjetër. Ndryshimi tjetër ka të bëjë gjithashtu me pakicat. Shimni të palës Maqedone që e tonë në Greqi, tash me këtë marveshje, shteti Maqedonas të reqë, do me thonë, është i privuar nga e drejta e ty që të ndërhyjë në punë të brendshme të Greqisë, lidhur me të drejtat e pakicave të palës Maqedonase, të Maqedonasve që, adje shteti grek as që një palë Maqedona se që ai nuk një edhe pakicë të tjera që ashtë pakicë të gjithë shqiptarët që ka marrë se si e ka marrë shqiptarë, turqë, si grek po që është më thonë një njohur Greqia në aspekt të diskriminimit të pakicave tjera dhe me marveshje ka rrit, po në anën qëtër duhet të them se Maqedona se nuk duhet të ndjen shumë të handikepuar për këtë marveshje për arsye se të drejtat e pakicave kombëtare në vende qira ku ato janë numerikisht më pak, domethënë pakic, janë të mbrojtura me akte ndërkombëtare, me konventa, dhe Maqedonia është nënshkruese atyre konventave, Greqia po ashtu, si vend demokratik, edhe në kuadër të konventa ndërkombëtare është e garantuar dhe siguruar mbrojtja, po që se cenohet, janë të diskriminuar Maqedona si ta që. Këto janë ato ndryshimet më esenciale. Gjelarin do të kësha shryzu si analist. Gjelar, pse ja dhe profesori si ceku, nëse bën këto ndryshimet me amandament, ku bëtë fjalë për preambullën, për sovranitetin, për të drejtat e djenës, askun nuk bëtë fjalë për cenimi identitetit dhe gjuhës. Pse kjo u kesh përdor nga opozita Maqedonase dhe postojtë se të gjithë fushatës kundër marveshjes e prespës në rend të parë vinë të identiteti dhe gjuha Maqedonë? Qifon, mendoj se jo vetëm të një pjesë e madhe e VMRO dhe FMNS, por edhe të një pjesë e votuesve të LSM-s ka qenë i prekura i sentiment
i pronësisë mbi shtetin. Për shkak se atë që përmenda më parë ajo ngjitja ose mosdallimi i identitetit etnik me atë shtetror ka bërë që në një farë mënyrë pronar të këtij shteti të jetë vetëm një etni, pra nuk kemi këtu siç përmendet shpesh shtet komp, por kemi në fakt ka pasur shtet etnik, shtet që i ka takuar vetëm një etni. Ndërkohë që tjerët pajtohen me profesorin. Dhe institucionet etnike që kanë qenë. Dhe institucionet etnike të funksionojnë në bazë përqindjes, në bazë të cenzuseve të ndryshme e kështu me radhë. Dhe tani ajo që po ndodh në Maqedoni, Maqedonisë në fakt është një lloj ridefinimi. Ridefinim i cili nënkupton që shteti të jetë një ombrell që do të mbuloj identitare, kam fjalë, që do të mbuloj të gjithë qytetarët, të gjithë etnitë dhe do të krijoj një raport të njëjtë si me maqedonasit etnik, po ashtu edhe me shqiptarët etnik, turqit etnik dhe gjitha etnitë tjera këtu në Maqedoni. Pra krijohet një bazë e mirë që në të ardhmen të krijohet një shtet i ri, mos themi prej tani i ri, por një shtet i ri i themeluar në 45-ën, një shtet modern i Maqedonisë, i cili do të jetë një shtet i cili do të përkujdeset njëjtë për gjitha etnitë, pa marrë parasysh nëse janë më të mëdha ose janë më të vogla. Pra kemi raste të tilla në Bashkimin Evropian, siç janë, siç është Zvicra, është Belgjika, ka shumë shtete që janë multietnike, mirë po që kanë arritur të krijojnë dhe të kultivojnë një lloj patriotizmi kushtetues dhe të krijojnë një komp politik i cili do të jetë përbashkues i të gjitha atyre dallimeve. Nëse keni udhëtuar në Zvicër, kurse kush jeton në Zvicër e di që të gjitha gjuhët janë barabarta atje. Në pjesët ku jetojnë për shembull italianët nuk e ke shumë kush që nuk është nga Zvicra nuk e di nëse ka kaluar në Itali apo ende gjendet në Zvicër ose në pjesën e Francës ose në atë Gjermane që në fakt të gjithë këto veçori gjusore, kulturore ruhen, ndërkohë që ende ai identitet i kombit politik është zviceran, është i fuqishëm. Pra e shifni Zvicrën si funksionon edhe në futboll. E shifni se sa janë të flakta ato ndjenjat për kombëtaren e Zvicrës kur luajnë në kampionate të ndryshme. Për shembull kur një italian që është pjesë e reprezentacionit Zvicrës do të luajë me reprezentacionin e Italisë, normal që italianët do të bëjnë çmoshje të fitojë Zvicra, ose italianët e Zvicrës do të bëjnë tifo për shtetin e tyre Zvicrën. Pra ka identitete politike të cilat janë fuqishme dhe tani ai duhet të jetë edhe model i shteteve multietnike të tjera në Ballkan. Pra etnitë barabarta, qytetarët barabartë punojnë të ndërtohen dhe të forcojnë një shtet përbashkët. Po, profesor, shkurt, a janë të mjaftueshme këto ndryshime, propozim ndryshimet e kushtetutës për të kënaqur të dy palët? Flas në relacionin shumë drejt për së drejti Maqedon dhe Grek. Po, dakord. Unë besoj që mbas gjitha studimeve që janë bën tash edhe analizat në shqiptar edhe nga pala greke, sepse kompromisi që u gjet shumë është i përafërt. Dëgjoni, tash ka një rregull që thotë bashkëpunimi dhe toleranca e ka shpëtuar njerëzimin. Dhe në këtë rast unë besoj që ka shpëtuar edhe Greqia dhe Maqedoninë. Po tani nacionalizmi i tepruar i shtetasve Maqedonas, pikërisht që nuk janë vetëm në taborin e Vëmëros, por janë edhe gjitha pjesët e tjera, ju shihni tash e nacionalizmi i tepruar ka arritur kulmin që 20 vite sa që reflekton keq tash për këtë komoditet që kanë pas drejt tash Maqedonasit. Unë besoj që edhe gjuha, edhe identiteti, asgjë nuk është i prekur për isaj kanë aparatin shtetëror. Mirë po është problemi i defokusimit të nacionalizmit që ka bërë se gjithçka dhe pikërisht këtu është edhe një diçka që nuk flitet shumë në opinion se ne kemi rezerva, kështu nuk e di cilat janë arsyet. Vëmëron shumë e shqetësuar se me këtë marrëveshje përfitojnë shqiptarët. Këtu ka qëllimin krejt kryesor. Ju e pa 99 ditë dulën kundër gjuhës, kundër flamurit, kundër gjithçka, vetëm që mos i jepet shqiptarët. Dhe vëmëroja 20 vite çfarë patën shqiptarët u amorin. Dhe këtu është problemi esencial se përfitojnë gjithë qytetarët e Maqedonisë, por në aspektet e humbjes, kanë humbur më shumë shqiptarë. Kanë qenë më të viktimizuar shqiptarë,
Dhe tash, edhe të tje nuk e dim se çfarë do të përfitojmë nga kjo, kur dihet se ekonomia e shqiptarëve varfëri kemi të skajshme dhe besoj që Maqedonasi nuk humbin asgjë, por përkundrazi, e njëjta marrëveshje do të përforcojë edhe në nivelin e mbrëmjes, sa ato deri tash shtetin e kam pas në suverenitetin e tyre shumë të fortë, mbrëmjen e shtetit, por nuk e kam pas atë fuqi dhe jashtë. Tash faktori ndërkombëtar u hanje dhe këtë fuqinë, siç e kam pas mbrëmjen, do ta përfitojnë edhe nga jashtë. Ata nuk janë vetëdijshëm se çfarë situate historike kanë, por nuk jemi edhe ne tash të vetëdijshëm se si komunitet, pra si popull shqiptar, çfarë do të përfitojmë nga këto rrethana. Prandaj është një ambulli e përbashkët me të cilën ne jemi pozitiv, nuk e diskutojmë. Në asnjëherë ne jemi për të ndryshuar, por gjëja më e mirë do të ishte që të kalojnë në kuvent. Në rast se nuk do të kalojnë në kuvent, thjesht do të humbet një shans historik me të cilën pasandaj kalimi në zgjedhje do të krijoj shumë probleme dhe rrethana shumë të ndryshme dhe të pasigurta për vetë armërinë e shtetit. Profesor, të supozojmë se nëse nuk kalojnë ndryshimet kushtetuese në kuvent, i vetmi mekanizëm ekzistues që i ngel në dorë pushtetarëve është organizimi i zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Sa ky organizim i zgjedhjeve të parlamentare do të ndihmonte në zgjidhjen e krizës? Për fatë kesh për duket se gjitha sinjalet në qojnë në drejtim, se vizor është arrijet një konsenzus i mundshëm për miratim me të ndryshimin e kushtetuese. Dhe si për duket vendi shkon në zgjedhje. Dhe ne mund rëziku kemi riciklin të krizës, të sa për dulem nga një kriz përim në një kriz të rendë, është edhe më të rëndë sa jo që i kishëm, për fatë kesh, por ne nuk kemi opcion tjetër, pos të shkojmë deri në fund. Ne të gjitha obligimet të cilat dalin, buruen nga marveshja, do t'i përmbushim, pa tjetër. Dhe ne të gjitha mënyrat, rrugët, mundësit, do t'i shfrytëzojmë mekanizmat, t'i shfrytëzojmë që të arrim të qëllimi. Fundi fundit, ato qytetarë të cilët kanë bojkotuar në zgjedhje, nuk do të thotë se janë ato me VMRO. Shihni, ajo është VMRO-ja penke i një grupacioni caktuar që kanë drejtuar atë parti. Por ato që kanë abstenuar nga e drejta e tyre për të votu, nuk nënkuptojnë se janë pro VMRO-s dhe se nuk do të votojnë këtë koalicion të arshëm. Shihni, duhet të bëhen, domethënë, matematika të qarta. Për arsye se edhe aty të ato që kanë bojkotu, ne kemi edhe numër të konsiderushëm të vetë shqiptarëve. Dhe tash imagjinoni se a mund llogarisi VMRO-ja edhe tek ajo pjesë e shqiptarëve të cilat nuk kanë votu. Dhe pikërisht për këtën kam një vëreqe, do të thëmë, kuptimin të partijë politike shqiptare se atë në ditën e zgjedhjeve nuk kanë qenë mjaft të mobilizuara për të motivu qytetarët të dalin në zgjedhje. Gjelal, edhe, shumë kjo, ne edhe njerë, ne nuk kemi rrugë tjetër pos Maqedonia, do me thonë, kjo mazhorancë politike të shfrytëzojë të gjitha mundësit, të shfrytëzojë të gjitha procedurat, afatet që i ka shumë të ngushta, dhe të shkojë në zgjedhje dhe të ndjeki asnjë minutë, sepse në çdo moment, në çdo fazë, në çdo hap, në çdo afat procedural, VMRO-ja do të mundohet ta shfrytëzojë në maksimum, siç bën të obstruksion. Ne kemi raste shumë të freskëta, edhe në të ardhmen pritet me ta bllokojnë marrëveshjen dhe të mos arrijet të zbatohet më. Prandaj duhet krejt të fokusohen gjitha energjia e forcave politike që të ndihmojnë kësaj mazhorancë politike që të arrijë të fitohet 2-3 mesër në zgjedhjet eventuale nëse shkon atje dhe të sigurohet ndryshimi, kurse sepse ne rrugë tjetër nuk kemi. Nëse dështon këtë proces, hapet brenga e madhe se ku shkojmë ne, çfarë perspektive e pret këtë shtet. Çfarë parashikimesh apo politike mund të ndodhin në këtë vend, të cilat vetë tashmë kanë filluar të diskutojnë? Nëse vendi vendoset të shkonë në zgjedhjet e parakohshme parlamentare si opcion i vetëm, a do të thotë kjo se Maqedonia mund të përballet me një të panjohur edhe më të madhe se sa që gjendet sot? Nëse zgjedhjet e parakohshme nuk do të garantojnë se do të rezultojnë me 80 deputet të fituar nga koalicioni udhëhequr nga LSM-ja. Pikë parë ne nuk dimë që a do të arrijë që LSM-ja të bindë partnerët tjerë që janë pro integrimeve në Bashkimin Evropian dhe në NATO, që të formojnë një koalicion përbashkët, me qëllim që mos të humbet ose të digjet vota me sistemin e Dontit. E para, e dyta, nuk e dimë nëse koalicioni i partive shqiptare do të arri
që parlamentohet si varianti dytë, pa të bëjnë një koalicion partiqita, do të arri që të fitoj numër të mjaftueshëm të deputetve që të plëtsoj atë numër të LSM-ja dhe të kështu të formoj mbi 80, shumicën mbi 80 deputet. E treta është që nëse do të jenë ato zgjedhje të pranuara, nëse do të jenë ato zgjedhje jo të kontestuara, demokratike, pa pjesëmarrjen e opozitës, pasi duket se VMRO do përmane nuk është interesuar që shkojnë zgjedhjet paraprakoshme. Dita ditës nxjerr kushte të reja që dallohet ose çdo njëri mund ta hetojë se vetëm dëshirojnë të blejë kohë me qëllim që të shkillen afatet dhe të zhbëhet marrëveshja. Pra, edhe të shkohet në zgjedhjet paraprakoshme, Maqedonia do të futet në një teren shumë panjohur, me shumë kurse që nuk dihet nëse do të në fund do të rezultojë me atë që ka qenë planifikuar, pra fitoren e 80 deputetëve, të cilët do të votonin ndryshimet kushtetuese. Andaj unë mendoj se tani për tani duhet fokusuar që dhe gjithë punat kryhet me një marrëveshje, me një bindje të së paku 10 deputetëve ose do të ishte ideale që të bindet gjithë partia dhe deputetet e saj, pra DVMRO-s, që të votojnë këto ndryshime. Mirpo, zgjedhjet e paraprakoshme do të ishin një lloj aventure politike e cila në fund nuk do të garantonte asgjë. Nuk them se s'ka gjasa që të arrijnë, ka shumë gjasa që të arrijnë. Mirpo asgjë nuk është e garantuar. Profesor, cili është vlerësimi juaj për mbrojtjen eventuale të përmenda fillimisht pak për zgjedhjet, fillimisht nuk e duron as ekonomia e shtetit, ne sa patëm referendumet 4 milionë, po ashtu tash zgjedhjet janë shumë të kushtueshme për buxhetin e Republikës së Maqedonisë. Mirpo përmenda dhe dilemat e mia që roli i presidentit këtë rast edhe sikur të fiton 80 mandate do ta zvarrit për arsye se do të jap mandatin qeverisë ditë të prolongoj, ditë të veproj antikushtetues. Dhe një plotësim tjetër që dua ta them për fund që është për gjitha partitë politike shqiptare, nëse eventualisht do të shkoheshin në zgjedhje, si do të administrojnë ato diasporë, ku ne mundemi të marrim të paktën në di mandate mund të fitojmë nga jashtë. Le të shihni se në diasporë dihet se mbi 28% të popullatës shqiptare kemi në Europë. Unë shmenda kur e pash Ljubljanën me 100 votues, kur e di se vetëm 120 shtetas të fshatit ku jetoj unë jetoj në Sloveni. Prandaj ka një çorganizim shumë të keq për sa i përket diasporës dhe duhet të organizohen partitë politike shqiptare që të mundsojnë diasporës që një nga një të jenë dhe të përfituar të paktën 2 mandate si qytetar shqiptar mund të marrë. Profesor të vetëm desha ta kushtoj ato diçka se çeni lidhur me marrëveshjen e presës. Kam përshtypjen se ne nuk e njohim mjaft sa duhet. Edhe aq më tepër qytetarët nuk janë të informuar. Duhet punohet më shumë këtë drejtim dhe fushata elektorale që nëse ndodh nesër, duhet të jetë një vazhdimsi edhe më e fuqishme e fushatës për referendum që kishin gjë. Domethënë të informohen qytetarët, të sqarohet më mirë cila është përmbajtja e marrëveshjes së presës dhe se nga kjo marrëveshje nuk humbim ne. Prandaj është një mënyrë e vetme dhe nuk kemi opsion tjetër pas marrëveshjes së rastisht nuk është sqaruar. Nuk kemi opsion tjetër pas realizimit të marrëveshjes së presës. Ne edhe na pret izolimi, ne edhe na presin kriza, destabilizim politik, krizë ekonomike, edhe mund fillon edhe sanksione dhe gjithçka. Zoti Mirsim, vrimë zërin mbas. Zoti Bashkim, Zoti Xhelal, ju faleminderit që ishit pjesë e panelit të sonëtum në argument. Shikues të nderuar, ndoqët të debatin e drejt për drejt argument në TVM2 dhe TVM2 sa. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.